Përshëndetje të nxënës të dashur. Njësia për sot është veprimi forcave me drejtime të njëjta dhe kohe të kundërta. Në figurën e parë po shohim se karroca po tërhiqet nga një kali, kurse në figurën e dytë po shohim se karroca po tërhiqet nga dy kuaj. Në figurën e parë do thotë se karrocën po e tërheqë një forcë, kurse në figurën e dytë karrocën po e tërheqin dy forca me drejtime dhe kohe të njëjta. Në figurë po shohim se dy djem po e shtyjnë një trup. Edhe në këtë rast, në trup po veprojnë dy forca me drejtime dhe kohe të njëjta. Edhe në këtë figurë po e shohim se dy fëmijë po e tërheqin një trup. Do me thënë në trup po veprojnë dy forca me drejtime dhe kohet të njëta. Nëse forca e vajzës është 200 newton, kurse forca e djaloshit 300 newton, forcat që veprojnë në trup themi se janë pjesë përbërëse të forcës së përgjithshme. Duke shënuar forcën e vajzës, F1 baras 200 newton, kurse forcën e djaloshit, F2 baras 300 newton, gjejmë forcën rezultuese, ose forcën e përgjithshme, e cila është e barabart me shumën e këtyre dy forcave. Pra F, që është forca rezultuese, ose forca e përgjithshme, është e barabart me F1 plus F2, dhe zavendësojmë, F1 është 200 newton plus F2 është 300 newton, 200 newton plus 300 newton është e barabart me 500 newton. Rezultantja e forcave që veprojnë në drejtime të njëta dhe në kohë të njëta është e barabart me shumën e atyre forcave. Veprimi forca me drejtime të njëta dhe kohë të kundërta. Në dy figurat po shohim se litarët po tërhiqen me forca që kanë drejtime të njëta, por kohe të kundërta. Siç po e shihni, edhe në këtë figurë, dy djelmosha po e shtyjnë një trup me forca që kanë drejtime të njëta, por kohe të kundërta. Por njëri djalosh po vepron me një forcë më të madhe prej 10 newtonve, kurse djaloshi tjetër me një forcë më të vogël prej 7 newton. Forca e djaloshit të parë pra ishte F1 10 newton, kurse forca e djaloshit të dytë F2 bara 7 newton. Pra në këtë rast, forcat që veprojnë në trup janë me kohë të kundërta. Tani forca e përgjithshme apo rezultantja është e barabart me ndryshimin e këtyre forcave. Pra, forca e përgjithshme F, ose forca rezultant, është e barabart me F1 minus F2. F1 ishte 10 newton, minus F2, 7 newton, 10 newton, minus 7 newton, po del se forca e përgjithshme, cila vepron në trup, është 3 newton. Rezultantja e forcave që veprojnë në drejtime të njëjta, por në kohë të kundërta, është e barabart me ndryshimin e vlerës së atyre forcave. Si që pom, nga shembujt, kur forcat që veprojnë në një trup kanë kohë të kundërta, ato zbritën, dorse kur forcat kanë kohë të njëjta, ato mblidhen. Çka ndodh nëse në trup veprojnë dy forca të barabarta me drejtime të njëjta, por me kohë të kundërta sikurse në figurë? Siç po e shihni, edhe në këtë figurë dy djelmosha po e tërheqin një trup me forca që kanë drejtime të njëjta, por kanë kohë të kundërta. Këto dy forca pra qenë kanë barabarta, F1 200 newton edhe F2 200 newton. Tash të njësojmë tani forcën rezultuese. F1 ishte 200 newton dhe forca F2 200 newton. Forca e përgjithshme ose forca rezultuese është e barabart F1 minus F2. Zavendësojmë, F1 është 200 newton
minus F2 është e barabart me 200 newton, 200 newton minus 200 newton është e barabart me 0. Pra, nëse dy forca me vlerë të njëjtë, me drejtim të njëjtë, por me kohë të kundërta, veprojnë në një trup, atëherë ato forca në mes tyre anulohen. Rezultantja është 0 dhe trupi nuk do të lëviz nga vendi. Tani do ta demonstrojmë edhe eksperimentalisht kur një trup e tërheqëm me dy forca, unë këtu kam marrë dy dinamometra, e tërheqëm me dy forca që kanë drejtime të njëjta për kohë të kundërta. Po filloj tërheqjen. Siç po shihni, këto dy forca janë të barabarta. Dhe derisa këto dy forca janë të barabarta, trupi nuk është duke lëvizur nga vendi. Mirë po, nëse këndej veproj me një forcë më të madhe, po a sheni se trupi po lëviz në drejtim të forcës më të madhe. Forca me cilin po e tërheq trupin është 3 newton, kurse forca tjetër është 2 newton. Ta është ta logaritëm forcën e përgjithshme ose forcën rezultuese. Të dhënat e nxjerrura nga eksperimenti. Pra, forca F1 ishte 3 newton në drejtim në të cilin lëviste trupi, kurse forca F2 2 newton. Pra, si që pam edhe në eksperiment, ne e tërheqëm trupin me dy forca që kishin drejtime të njëjta, por kohë të kundërta. Atëherë, forcën e përgjithshme e llogarisim me formulën F=F1 minus F2. Zavendësojmë forca F1 3 newton minus forca F2 2 newton, 3 newton minus 2 newton është e barabart me 1 newton. Ka që ishte për sëndës të dashur, miru pafshim në njësin e radhës.